shikoni njerëzit. Por këtë vajzë të bëtë fjallë. Unë u konfrontova me një prejnë e saj. Po bra, po ti konfrontojsh dhe me mua, se ti bënë sa pyet i pa të klift. Ti e ke të mirën, tate. Si, qa të mirën? Ti e ke të mirën. Se ka të mirën? Ti e këtë që po thua, ti për shumbull e ke. Kurse ajo në asin konkret, që thua duhet janë djerin, nuk e ka. Duhet janë shikosh të njerëzit, duhet fokusohesh të kjo. Këtë këtë, këtë këtë, këtë këtë. Kjo është e zezë, kjo është e bardhë. Unë do të fokusohem dhe këtë bardhë. Po, shpirt, po të të vjen natyrshëm të të dali, pëse duhet me janë zirë tjetër smezor. Po pëse duhet një zirë të zezë, më zëmë. Zemra ime, duke në nuk petua me janë të zirë tjetër të zezën e vetë. Po lere të se me unë e di që ti më pjede si klasë me rani, më gjumë, ma ke bërë dhe moj, ke bërë që gjithve, ja bërë ati dje, ke bërë që gjithve. E kam profesion. Do të regoj që kam profesion. Qa ke profesion, dhe? Po lera të më vete, po lera të më vete. Trego me dashamirë si me jeshtë. Trego me dashamirë si. Mos zirë të keqen të ndër. Romeo, mos Romeo. Keqen të ndër mos e zirë. Se i bëra dhe batanije në formë zemë. Si? I bëra dhe batanije në formë zemë. Kurja bëra? Kurja bëra? Një natë më parë. Po mirë mos Romeo. Batanije në bëra formë zemë. Se ti me ndonë. Dhe duke fol mirë e bukë. Ti me ndonë. Më të shumë. Më të shumë. U dhe jetë zëndi kështë. Ti me ndonë se ajo, vajzar, nuk më shpërgjish në ajer keshë mu? Nuk e di zemra imë. Jo me ta themu që po më shpërgjish keshë. Dhe po doja unë me 3 sekonda e bëja që dilë të keshë. Me 3 sekonda, si që mund të bëjt e ty për me 3 sekonda dalë shkeshë. Me 3 sekonda, po? Nuk besu se mund pa bëshë. Po le qa beson, ju në them qa është e vërteta, se do mësë do merem se qa beson njërzit. Tjetra lana am këtu dhe peraginitim, tjetra lana am këtu dhe peraginitim. Po sepse është ty veti, mos është ty, provoje që ti nëzjerës të mirë, mere si këshilë tani nga mua. Provoje që ti nëzjerës të mirë në asaj vajzë, s'kaq. Si ti nëzjerë në vetë, si nëzjerë vetë, pa që nevoja po jenë në grupë këtu, mo, jenë në grupë këtu, këtu jenë në grupë. Është në dorën tënde, qa do t'i shofësh njerëzve? Do t'i shofësh atë të zezën dhe atë reagimi që bëri ajo? Apo do t'i shofësh anë në sajtë mirë? Zjetë ti. Influencën ti me për të mirë, a nuk e ke parë që ka ndikuar këtu në shpi? Jo. Fare? Me njerëz specifik. Po e diku duket influenca? Të njerëzi që nuk njefë. Të njerëzi që nuk njefë. Të njerëzit që kemë pak, më pak që ka të zëmë pak kokë. Pozitive që kam, që kam, që silem, që kam bërë gocat gjithashtu, a nuk duket? Êshtë si vare si shikon t'i gjëra, a do t'i shofës ashtu, shikë ashtu, a do. Do t'i shofës ashtu, hajde meri me gjithë ku ta kapën keshë, a do t'i mendoj si si kapë do t'keshë njerëzit tua? Ha? Ti mendoj si... Romeo. Se i ka që qëti... Si? Êshtë e lezeqme dhe komentim që thot ti nga të mund njëzë, në themë është profesionim. Në aktiv, për t'i eliminu. Gazetari, për t'i eliminu. Për se ku shë mërë, ku shë mërë që vendosë këtë eliminu? Jo nuk vendosë, ma aktiv tash, do më aktiv, jo që... Aktiv në që? Su jo, su jo dhe në. Oke, jo. Po! Romeo, bëra i moment riken se më ka infektu. Si? Bëra i moment riken. Po bëre riken një moment? Ok, të ka infektu riken? Po. Po s'ke infektua? Skesi pjesën e mjerë, po t'ive nuk mund të kërkosh këtë gjithë. Sa vetë e meritojnë sa jo. Po! Jo dhe nuk të mërë, po në jetë. Po mendoj se ajo vajza e meriton, ajo vajza, po ta shikoni, meri, po ta shikoni, i rishtrir vetëm atje në tualet, ri vetëm shtrir në banjo atje, dhe në momentin... Ashtu shku kem vret me dhe. Si? Si është? Ashtë edhe kjo gjë që nëse me njërë bon komplimit... Që janë afruar kure kanë parë që kështë që ke parë që... Ajo ndërkom më dërërën e vikinës. Dhe? Dhe qa? Dhe qa? Nuk ka njërës që japin dorë, nuk ka njërës vetëm që... Nuk e diskutojnë, nuk po flasë për ata që... Nuk po flasë, ata që japin dorën, bravo i qoftë. Bravo i qoftë. Ne si me askushi që ti japim apo ti eshim dorën merit, sepse meri është zonjë. Nuk po të them, nuk po të them, bëj mirë, po keshë mos i bëjë. Sigurisht, meri është zonjë. Dhe nuk ka nevojë, asë për t'ja dhënë dorën, asë për t'ja marë. Po nuk të bën njeri keshë o shpirti tani të lutem o zëmër, të lutem, po të lutem o zëmër tani, mos bim si naiva të kam zëmër o shpirt. O, zëmëra ime. Të kam zëmër o shpirt, po i të duke folu mire e bukur, duke ngrën petla me mjatë. Po me shu plakore, duke qënë mire e bukur. E bërë ti ati gjënë, e bërë ti ati gjënë. Si që bërë edhe me Julin dje. Julin është e vërtet. Hajti shala po del. Êshtë e vërtet apo jo? Mos bim si naiva. Mos bim naivi, Dani. Ti nuk je naive, ti e vajzës gjuar. Hajti shala po del si video dhe nësës del,
kur të dalu nga kjo shtëpi, do të ta nis me. Do të pas vet djemo në shtëpi. Do ta nis me. Të pas vet djemo, të pas vet djemo. Aty të pjesa shuplakës, ti si shet? Të pas vet djemo me mua dhe me Julin këtu mo. Të pas vet djemo, pardje kur isha Ameriken te krevati pyetjet që më bëje mua. Që bëje ca pyetje naive komplet. Se ti e di shumë mirë. Ti e di shumë mirë tani se do bëj Lora fjalë me ty. Naive është të flasësh kulturë. Po pra, bën si naive, të mos bëj si naive. Të flas me bazament. Kështu që ishe fjallë naive, se mos nuk është si, duke shti në një titu mos, mos që karakterizon. Si, mos bëj si. Nuk po shti në titu që si, karakterizon, si? Se naive nuk po mos bëj pra si, nuk je pra naive. Ti nuk je naive. Po dhe pytjet, nuk është ti bëj naive. Pas si? Taj, unë këtu kam ardhur për të folë për të biseduar. Por e kam të drejt apo ja, më duke dhe t'ja këshumë. Që ti i bëj ca pytje, më falë, se të pëtash sigur i eroz, ati se s'flas me të derë në Mars. Ti i bëj ca pytje kotë. Edhe djem, edhe më nëmë bërë një pytje ti mu. Sepse kam lexuar unë që ti ke shumë. Qa do të thuashti? Qa do të thuashti? Informacione që kemi për njëri tjetrin, gjëra që flasim, bisedojmë. Tema janë këto që mundet të kënë pista bashkëbisezimi, qa problemi ka? Ti e di shumë një që po të hapet e bisedë, tu e shumë e rëndë. Po pa tjetër. Dhe jo të sakaton, po si do që të hapim, që do që të themi? Momenti që ti e bën aty, do më thonë, do më nxjerë mund të jemë. Edhe bën, edhe bën naive. Edhe pse unë s'ta mora për shumë keq, por të pyetja është... Jo, plak, jo, unë djemë, u prisë qefi, sepse ka bërë 3-4 herë. 3-4 herë. Edhe ky është bashkë bizetim, se s'po do me shpak ma pasurin. Nuk është se a je me Vllaznin, apo je me Tiranë. Po vrash bashkë bizetim, po përë. Ka përë dhe mërë një përë shumë të shpirë. A ti që më thamë, ka lajme që je homofobik, a je homofobik? Të shumë, po të fillet që tasë, se... Mua më thakë, që zanati ke, ki glese, të shumë, aktore momentalisht jam... Pjata larse, thash në gushin. Po, për qatë bënë, për qatë kam një 25 vjetë që bëja këtore. Po, zbohat e mua betë të mua. Po, se jetë dasa kese ku ndrejt ati, dhe u bazohem, edhe ndaj me, edhe ndaj me, dhe të gjykoj për sielin e tënde me merin. Ti kur e për me mua që me ndo, am ke gjanë mua, ma di gjo, am ke gjanë mua. Ma ke gjanë? Po, ti kur e për me mua që më ke gjanë, ta të tjere t'i shkrinë. Qa bëra me të zemër? Po, ishte shumë... O, vlad, animos... Ha? Pjesa ku kem ato, që i kem shtrat, e bonin një pyte në cilën as mua, as njani, si për qej, të pina është për gjithësi... Do të shkosh, me madhe, ke ardhur të brëndaj që...